Bizneset amerikane në Shqipëri ankohen për rimbursimin e TVSH-s. Shqetësimet e sipërmarrësve të huaj i ngriti Mark Crawford, presidenti i dhomës amerikane të tregtisë. Besoj që jemi duke përmirësuar, por është ende diçka që nuk është zgjedhur akoma. Kuptohet që ne në Amerikë nuk kemi TVSH, kështu që është diçka që është faktor i ri për gjithë amerikanët që mund të vinë, por kur ka TVSH ose ka taksat që nuk janë të qartë ose nuk janë të rimbursuar, mbasë është diçka që mund të jetë pengesë për amerikanët të investojnë, sepse nuk parashikojnë që nuk do kenë problemet. Ndërkohë, Alketa Uruçi, antare e dhomës amerikane të tregtisë, kërkoi më shumë vëmendje ndaj informalitetit. Pavarësisht përmirësimit punës nga ana e administratës tatimore, është e qartë që biznesi kërkon maksimumin, kërkon gjithmonë përmirësim nga viti në vit. Çështja e rimbursimit të TVSH-s ka lidhje jo vetëm me faktin që vonohet rimbursimi, po ajo që e vonon më tepër është vonesa në përfundimin e kontrollit tatimor. Dhe këto vonesa, ndërkohë që kontrolli gatimor duhet të përfundojë shumë shpejt, këto vonesa zgjasin me muaj. Përballë këtyre pretendimeve, zëvendës drejtori i tatimeve, Xhavit Çurri, pranoi vonesat në zvarritjen e procedurave të rimbursimit të TVSH-s, ndërsa siguroi se reagimi i tatimeve për t'i dhënë zgjidhje situatës do të jetë i shpejt. Gjatë vitit 2018, neve kemi krijuar një vonesë që shkon në rreth 6 muaj nga momenti i miratimit deri në momentin e dhënies së shumës për rimbursim, që prej 2 vjetësh është centralizuar rimbursimi i TVSH-s, duke krijuar në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve një drejtori të posaçme për rimbursimin e TVSH-s. Kemi bërë një rregullore shumë strikte të rimbursimit të TVSH-s. Në këtë rregullore janë përcaktuar hapa konkret që do duhet të ndjekë kjo drejtori në që nga momenti i marrjes së kërkesës për rimbursim deri në përpunimin e saj dhe deri në miratimin përfundimtar të shumës për rimbursim. Në vitin 2018, për rimbursimin e TVSH-s u dhan 14.5 miliard lekë, një rritje e konsiderueshme krahasuar me vitet e mëparshme, ndërsa për këtë vit është planifikuar të shkojnë në rreth 19 miliard lekë.